Me zotin Abazi? Faleminderit kryetar, këto minuta të shkurt, zotit Abazi i përgjigjem kështu, ne kena mujtë mi ndar rrugët, por rrugën së një ndalojmë njëri tjetrit. Prandaj në këtë moment përsa po flet zotit Abazi, pavarësisht që disa çështje mund mi pas nështë atë drejt, këtu një heshtje plotë e subjekteve opozitare. Tash referuat deklarimit të Ferhat Shalës se me pica kamishi, po mu i ka me liru dhe me qunë burg dikan, unë pe kam një pyte për zotin Abazi, mos ke provu me kërku picën e PDK-s, në këtë rast Bekim Haxhi, ose për ndryshe kjo pyte së do të për zotin Zybas, për zotin Mihali, ose për juve kryetar. Sepse konsideroj që debatin, ata që kanë propozu, jo pse është mesin tonë, se debatit duhet jetë gjithmonë, po temat dhe zhurma që po i bojnë, nuk për konsideroj që duhet shtruat kështu. Asnjë gjë nuk e tha për opozitën ku duhet. Unë e lypa emna, kush është në ndjekje dhe që nuk po kapet nga ministri i punëve të mbrëmshme, e kam për obligim mbikëqyrjen parlamentare. Nëse ka përgjigje kush është personi që është i të ikë arrestimit, na e thuj, na jemi të gatshëm me kontribu. Zotë Abazi, a dani kundër replikën tuaj? Urna?